Projektvendimi “Për zgjedhjen e zotit Enio Civici, anëtar të Këshillit Drejtues të Radiotelevizionit Shqiptar”. Projektvendimi “Për zgjedhjen e zotit Pano Xhixho, anëtar në Këshillin Drejtues të Radiotelevizionit Shqiptar”. Projektvendimi “Për zgjedhjen e zotit Alket Braho, anëtar në Këshillin Drejtues të Radiotelevizionit Shqiptar”. Projektvendimi “Për zgjedhjen e zonjës Zamira Kita, anëtare në Këshillin Drejtues të Radiotelevizionit Shqiptar”. Projektvendimi “Për zgjedhjen e zotit Lorenc Vangjeli, anëtar në Këshillin Drejtues të Radiotelevizionit Shqiptar”. Projektvendimi “Për zgjedhjen e zotit Bujar Kapexhiu, anëtar në Këshillin Drejtues të Radiotelevizionit Shqiptar”. Projektvendimi “Për zgjedhjen e zotit Osman Mula, anëtar në Këshillin Drejtues të Radiotelevizionit Shqiptar”. Projektvendimi “Për zgjedhjen e zotit Petrit Beci, anëtar në Këshillin Drejtues të Radiotelevizionit Shqiptar”. Projektvendimi “Për zgjedhjen e zonjës Rajmonda Bulku, anëtare në Këshillin Drejtues të Radiotelevizionit Shqiptar”. Projektvendimi “Për zgjedhjen e zotit Robert Budina, anëtar në Këshillin Drejtues të Radiotelevizionit Shqiptar”. Projektvendimi “Për zgjedhjen e kryetarit të Këshillit Drejtues të Radiotelevizionit Shqiptar”.